Kryetare Lidhjes Demokratike të Gruas Albana Vokshi zhvilloi një takim me gratë demokrate të qytetit të Kavajës. Gjatë fjalës së saj, Vokshi u shpreh se Edi Rama ka shpallur luftë të pa precedent opozitës, Partisë Demokratike dhe liderit të saj Zotit Sali Berisha. Jemi mbas shumë vite që Edi Rama ka shpallur një luftë të pa precedent ndaj opozitës, ndaj Partisë Demokratike dhe ndaj liderit të Partisë Demokratike, Zotit Sali Berisha. Prej vitesh tashmë që ai përdor çdo pushtet të cilin ai e kontrollon. Nuk kemi më në demokraci, sepse kemi një njeri që është Edi Rama që kontrollon të gjitha pushtetet. Kontrollon qeverinë, kontrollon me majorancën e tij parlamentin, kontrollon pushtetin lokal për fat të mirë, Kavaja i shpëtoi këtij pushteti në nivelin lokal. Ajo shtoi se Edi Rama ka vënë në kontroll institucionet e drejtësisë dhe mediat. Sipas Vokshit, Edi Rama nuk kontrollon dot opozitën parlamentare dhe opozitën e vërtet. Ndaj dhe Sali Berisha, ai ka kaq kohë me çdo lloj pushteti, po e sulmon dhe po përpiqet që ta izoloj. Sepse Sali Berisha mori dhe votbesimin, u votua nga 45.000 antar dhe në 20 orë me votën e kuvendit kombëtar dhe zonjave që janë këtu pjesë e kuvendit, u rimandatua. Ndaj dhe Edi Rama, duke pasur parasysh që këtë pjesë të opozitës së vërtet nuk e kontrollon dot, çfarë po bën? Po përdor spakun, po përdor gjykatat. Dhe për fat të keq dhe gjykatën kushtetuese. Mëtej gjatë fjalës së saj, Albana Vokshi deklaroi se pavarësisht tentativës për të kontrolluar çdo institucion, Edi Rama nuk kontrollon dot qytetarët e lirë të vendit, duke deklaruar se Sali Berisha do të vijojë të jetë kryetari i Partisë Demokratike edhe pas masës së sigurisë. Dhe kemi ardhur këtu që të kërkojmë dhe mbështetjen tuaj, që të kërkojmë dhe ndihmën tuaj. Pse? Sepse pas ngjarjeve të fundit, kur Edi Rama me vendimet antikushtetuese, antiligjore të gjitha pushteteve, ka vendosur që të izoloj edhe kryetarin dhe liderin e Partisë Demokratike. Po, a izolojnë dot Sali Berishën? A izolojnë dot frymën e Sali Berishës? Jo. Sali Berisha ka qenë, është dhe do të jetë drejtuesi i Partisë Demokratike, kudo qoftë. Ajo shtoi gjithashtu se gratë dhe të rinjt janë pjesa më besnike dhe aktive e Partisë Demokratike, ndaj sipas saj, thirrja është o sot o kur, duke kërkuar mbështetjen e grave të thirrura në mision kundër regjimit të Edi Ramës, që ndër të tjera po shpopullon vendin.